Lidhemi në xhamin e re në fshatin Zhuar të Prizrenit, ku sot imami xhamis, Rashat Efendi Kurtaj, në bashkëpunim me xhamatin kësaj xhamie, kanë organizuar shpërndarjen e 80 pakove ushqimore për familjet në nevojë, të cilat po përballen me skamje në këto ditë pandemie. Qëllimi i këtij aktiviteti ka qenë që 80 familje të gëzohen në sofrat e tyre të bajramit. Këto sofrat begatohen me ushqime bazike, me të cilat do t'i përdorin edhe në këto ditë të fundit muajit bekum të Ramazan, po edhe për festën e Fitr Bajramit. Lusim Allah në Gjeleshanu që organizatorët, donatorin, si dhe gjithat atë të cilet po vazhdojnë me kontribuat të shpërblemi mirësit e tim këtë botë në botën tjetër, për ma shumë detaje rreth këti organizimi dhe mënyrës së shpërndarjes apo ku të shpërndarjen, pra do të na tregon, do të na informon imami i xhamis Rashat Efendi Kurtaj. Bismillahirrahmanirrahim, falenderimi të kemë Allahu Gjeleshanu. Falenderojmë të gjithë ata të cilët na bonë sebeb që të bohemi në këtë vend. Pra jemi mlerë, jemi të bu që të shpërndajmë këto pako që i përmendë dhe imami Kurtish Hoxha, të shpërndajmë familjët e cilët janë në nevoj, pra këto pako përmbajnë artikuj ushqimor dhe higjenik. Dhe do të shpërndajmë, inshallah, pra më dimë në Zotit Gjeleshanu, do të shpërndajmë në këto fshatra Zhur, Shkoz, Vërmic, Kobaj, po dhe e në Prizren. Lusim Allahu në Gjeleshanu, që të nabëjt e mund që të vazhdojmë edhe më me kësi aktivitete, sepse i madhi Zot Gjeleshanu do të na shpërblej me shpërblimet e tij. Pra dhe një e falenderojmë donatorin i cili do të mbetet anonim. E falenderojmë që Allahu Gjeleshanu t'i japë prej fëmijëve të tij. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahu i bleu shpirtat me xhennet, se ku e zekati edhe sadakaja, aty s'ka vend lypsi e as fukara. Se ku e zekati edhe sadakaja, aty s'ka vend klipsi e as fukaraja. Në një dit gjumaje, ndër të një gjamije, pas një dorë të shtrime, atë një fëmije. Në festën e javës, asë mra më këput, edhe pse nuk foli, me shikim më lut. Për një qast të vetëm, unë ba në trishti, në vendin e ti, e pas djalin ti.